Shikoni si ky burrë tregon për plaget dhe historinë ne luftë. Në atë moment Veseli bërtet, thot: "Nisja kongës Adem Jashari, se gjitha shkit kena me nxënë gjallë, asnjë s'kena me lëshu." Qatë luftim, plumi por më kop dorën e majtë, në rëndë se po më vjen keq edhe pej nanave dëshmorve, fëmijëve dëshmorve, fëmijë që janë met jetima, t'i tregoj, po Jo, këta s'ka janë, problem, jo. këta janë dëshmi të gjalla, Po, po. do t'ja tregoj plagën, se këta janë plagë me krenari që jetoj për çdo ditë. Ja, këtu ku e keni, plumi ku i, këtu është dëmdum dikun 15 centim, kam pas dorën e këputur, po ashtu kam pas plumin tjetër të barkut. Ja, këtu, këta janë dëshmi të gjalla, e mrapa shpine këtu në rast se fokusohet kamera, një mëm komandant në rast se ka mundësi, ja këtu dëmdumi, më ka dëmtu edhe zort. Kthej në pak në qështu. Ha. I që dorë. Ja këtu dëmdum plumi pej para mas më ka dalë, kurse plumi i tretë e kam këtu në brill të komës, komën e majtë, edhe plumi i katër më ka kap prapë qëtu ma ka hjek një copë mishit. Edhe në ato momente kur më ka ra plumi në dorë, pluma tjerë më kanë ra, mbaj që jam shtri. Edhe drejtoj dorën për toke me një dorë që ashtu liftoj kundra armiqve, Habib Rushiti, i Mergucati.